Reshjet e para të shiut të vjeshtës kanë shkaktuar përmbytje në disa qytete të vendit. Rrugët kryesore dhe disa lagje në Tiranë, Shkodër, Lezhë, Fier janë mbuluar nga uji, por më pas janë rikthyer normalitetit. Qyteti bregdetar i Vlorës këtë të premtë është përballur si asnjëherë më parë me situatë përmbytjesh. Të gjitha rrugët e qytetit u pushtuan nga uji dhe lagjet u bllokuan, ku niveli arriti deri në 50-60 cm. Rrjedha si të lumeve të krijuar në rrugica dhe lagje kanë marrë përpara çfarëdo që kanë gjetur, nga karrike dhe tavolinat e lokaleve, koshat e mbeturinave, duke i spustuar në sheshin e flamurit. Dy oreshje intensive kanë bërë që të shpërthej kanali kryesor i ujrave të larta dhe uji të vërshojë në qytet, ndërsa kryetari i bashkisë Ermal Dredha kërkoi ndihmën e ushtrisë. Hyrja e qytetit të Vlorës u bllokua nga vërshimi i ujit, po ashtu kalimi në lungomare uji depurtoi në biznese dhe garazhet e pallateve. Në ujë përfundoi lagja 29 nëntori, ku ndodhet edhe biblioteka e qytetit. Lagja Rilindja, Skela, Pavarësia, zona e spitalit dhe ajo historike e qytetit u zotëruan nga uji. Në ujë përfundoi edhe manastiri i Zvërnecit. Zjarfikse dhe shërbimet e tjera të pushtetit vendor, por edhe privat, vepruan në ndihmë të qytetarëve të bllokuar. Mbi 30 familje u evakuuan nga banesat, ndërsa qyteti mbeti pa energji elektrike. Në Tiranë, rreshtet për disa minuta shkaktuan përmbytje të rrugëve, ndërsa një pemë 50-vjeçare u rrëzua në zonën e ish-bllokut.